Gjiknuri radhën për të folur. Faleminderit. Faleminderit. Do mundohem që t'jem koncize. Në radhë parë dua t'ju falenderoj për ftesën dhe për nismën e ndërmarrë së bashku me OSBE-n për të përfshirë aktorët kryesor politik, si dhe partnerët kryesor ndërkombëtar në një tryezë të përbashkët për diskutimin dhe më pas implementimin efektiv të votimit të shtetasve shqiptar nga jashtë vendit. Do doja që të bënim një kompromis bashkarisht që shtetasit shqiptar me banim jashtë vendit të mos i quajmë emigrant për procesin e tyre, por t'i quajmë shtetas shqiptar që janë me banim jashtë vendit dhe të kenë mundësi për të votuar në vendin e tyre nëpërmjet sistemeve që i diskutojmë. Që për themelimin e saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, në raport me drejtën e ushtrimit të votës së shtetasve shqiptar në vendet ku ata kanë banim përhershëm, pra jetojnë dhe punojnë, ka qenë për herë pro dhe avokate promovuese e garantimit të drejtës së votës. Kjo votë dhe përfshirja në proceset zgjedhore do të rriste edhe më tepër lidhjen e diasporës tonë të shtetasve tanë jashtë vendit me Shqipërinë që dita ditës po shën një brain drain të shpopullues. Votimi i shtetasve shqiptar nga jashtë vendit është diskutuar dhe dakordsuar dhe në Këshillin Politik të krijuar me dakordsi nga Partia Socialiste Demokratike dhe LSI në janar të vitit 2020, i cili i parapriu ndryshimeve kushtetuese dhe kodit zgjedhor në vitin 2021, për të cilat LSI-a ka luajtur një rol konstruktiv. Këto ndryshime janë materializuar tashmë në nenet 24 dhe 25 të kodit zgjedhor. Ne si subjekt politik, duke dhe në parim dakordsin ton për ushtrimin e drejtës votës së shtetasve shqiptar në vendet ku ata banojnë, kemi tre çështje kryesore të cilat duam t'i adresojmë konkretisht. Çështja e parë është regjistrimi i shtetasve shqiptar me banim të përhershëm jashtë Shqipërisë. Neni 24 i kodit zgjedhor parashikon se një shtetas shqiptar me banim jashtë Shqipërisë që të ketë mundësi të votojë nga jashtë Shqipërisë, së pari duhet të jetë i regjistruar në regjistrin e gjendjes civile dhe të deklarojë adresën e banimit të përhershëm. Cila është infrastruktura që ne do të përdorim për këtë gjë? Nëpërmjet e-Albanias, a rrezikojmë të na dalin të dhënat personale të qytetarëve shqiptar siç doli në rastin e patronazhistëve? Do t'i regjistrojnë ambasadat tona apo do të shkojnë shqiptarët të votojnë në ambasadat tona? Pra, sa e besueshme është si proces? Sa shtetas shqiptar jetojnë sot jashtë Shqipërisë? Parafërsisht 2.5 milion shqiptar. Në DNA-n ton, sot, edhe mbas 6 vjetëve, përgjigja është se shumë pak shqiptar janë të regjistruar në regjistër. Siç jemi dhe në DNA, ne kemi miratuar dhe ligjin numër 14/2016 për identifikimin dhe regjistrimin e adresës së shtetasve shqiptar që jetojnë bashkë. Në mars të vitit 2021 kanë qenë të regjistruar në regjistrin e zgjedhësve jo më pak se 3.000 shtetas shqiptar. Dhe sot nga 2.5 milion shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë janë të regjistruar 9.000 shtetas, ku vetëm 6.000 prej tyre janë votues. Atëherë, si do të stimulojmë që shtetasit shqiptar të regjistrohen? Paraprakisht, unë propozoj që të kemi incentiva pozitive ndaj shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë vendit në mënyrë që ata të stimulohen për të regjistruar. Pa diskutim që një rol kryesor do të ketë dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të rritur besimin tek ky proces i ushtrimit të së drejtës së votës nga jashtë Shqipërisë. Çështja e dytë që duhet të adresojmë është në fakt dhe kryesore dhe konkretisht, mënyra e votimit. Në neni 25.1 të kodit zgjedhor, parashikohet se pavarësisht nga procedura e votimit, manuale ose elektronike, vota e votuesve nga jashtë vendit administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, duke garantuar integritetin e votimit dhe fshehtësinë e votës nga çdo ndërhyrje, mbi fletët e votimit ose mbi informacionin elektronik të votimit që administrohet prej saj. Mëtej, 25.3 neni kodit zgjedhor parashikohet se garancitë ligjore për vëzhgimin, monitorimin dhe aksesin në KQZ gjatë administrimit të votave nga jashtë vendit, si edhe për testimin, verifikimin dhe sigurimin e materialit zgjedhor apo të sistemeve të teknologjisë informatike që përdoren për këtë votim, nuk mund të jenë më të ulta se sa ato për votimin brenda vendit. Pra ne si pali interesuar drejt për drejt në këtë proces, lidhur me këto dy garanci thelbësore për gjithë aktorët politik dhe veçanërisht për opozitën, jemi shumë të interesuar të njihemi metodologjin që do të përdoret për të dhe për cilën atë që po eksploron KQZ-ja për të plotësuar këto kritere ligjore. Këto garanci nuk duhet të aprovojmë vetëm për opozitën e sotme, por dhe për opozitën e ardhshme. Mirë po, kjo është edhe një nga garancitë për të krijuar një proces zgjedhor në mënyrë të tillë që të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë të kenë qeverinë për të cilën ata edhe votojnë. Çështja e tretë dhe që duhet të adresoj përsëri është aktualisht në kodin zgjedhor nuk është parashikuar se ku do të japi efektin vota e shtetasve shqiptar nga jashtë vendit. A do të krijojmë një zonë të re zgjedhore?
pra diasporat konsiderohet një zonë zgjedhore me numrin e caktuar të deputetëve përfaqësues për ta, apo vota e tyre do t'japi efektin në zonën zgjedhore ku ishte regjistruar shtetasi shqiptar për para largimit nga Shqipëria. Në fakt, lidhur me këtë çështje, personalisht jam me mendimin se kjo kërkon një trues politike dhe një vendim politik, por mbi gjitha vullnet politik. Të dashur pjesëmarrës, ne i kemi dedikuar vullnetin ton dhe kemi sakrifikuar jashtëzakonisht shumë për një rol konstruktiv dhe bashkëpunues për sa i përket ligjeve që janë shumë të rëndësishme dhe që kanë të bëjnë me shtetin e së drejtës dhe demokracisë. Duke përmendur këtu reformën drejtësi për miratimin e saj me 140 vota, duke vazhduar më pas me grevën e urisë së deputetëve në 2008 për ndryshimet kushtetuese që u bën brenda 24 orëve, të cilat dhe sot e kësaj dite pasojat i ndjejmë, ku në fakt nuk kemi më një republikë parlamentare, por kemi një republikë kryeministrore, apo dhe ndryshimet arbitrare, ku u bën edhe pas marrëveshjes së 5 qershorit, e cila u dakordsua politikisht, por në mënyrë të njëanshme u ndryshuan në parlament në 30 korrik, nga një parlament i legjitim, edhe për faj të mendje lehtësisë së opozitës sa asaj kohe, edhe të sotshme. Megjithatë, pavarësisht nga kjo, dua të falenderoj që edhe Partia Socialiste dhe jam i bindur që dhe kolegët e partive të tjera politike do të jenë dakord për të ripar dhe për të filluar më njëherë Komisionin për Reformën Administrative, për reformën zgjedhore, duke pasur parasysh që kodi zgjedhor i cilin e kemi sot është i deformuar për shkak sepse Lëvizja Socialiste për Integrim ka 110.000 vota dhe përfaqësohet në parlament me 4 mandate, kur ne jemi gjithë koshien që kemi parti politike që janë me 30.000 vota dhe përfaqësohen me 3 mandate në parlament. Ashtu si kurse, edhe puna e parlamentit shqiptar, pavarësisht përfaqësimit që ka Lëvizja Socialiste për Integrim në parlament si partia e tretë më e madhe, është e përjashtuar nga të gjitha procedurat parlamentare për shkak të një rregulloreje e cila është miratuar nga një parlament me 122 deputet. Duke u rikthyer në njëherë dhe duke falendëruar dhe kryetarin e parlamentit, ku tha që një vit përpara ne nuk mund bëjmë dot ndryshimet kushtetuese, kemi eksperiencën e ndryshimeve kushtetuese të 30 korrikut që i bët 6 muaj para zgjedhjeve. Prandaj mi gjitha është shumë e rëndësishme që ne duhet kemi vullnet politik, dëshirë për ta ndryshuar një herë për gjithmonë mosbesimi që kemi vetë ne politikanët në radhë parë në sistemin zgjedhor dhe nëpërmjet nesh ne ngjallim mosbesim ke qytetarët tanë dhe jemi ne problematikët kryesor që sot po detyrojmë sot gjithë shqiptarët të largohen nga Shqipëria sepse nuk shikojnë shpresë. Nëse ne do të vazhdojmë dhe sot në vitin 2022 flasim për votime të lira dhe të ndershme, normal që faji është i yni dhe nuk është i shqiptarëve. Faleminderit edhe një herë kryetar për mundësinë që na dhatë.